Që nga Kupa e Botës deri tek topi, art ekspozita dedikuar futbolistit legendar italian Paolo Rossi ofron një eksperiencë të jashtëzakonshme për adhuruesit e futbollit. E kjo eksperiencë erdhi të shtunën në Prishtinë Mall. Prishtina Mall është qendra më e madhe dhe më atraktive në Evropën juglindore. Jemi një qendër që ofrojmë arktim, ofrojmë shopping, ofrojmë të gjitha për vizitorët tonë. Ne këtu kemi, në Prishtinë Mall kemi dikon mbi 220 brende, kemi një mix shumë të bukur të brendeve të njohura botërore, por edhe të brendeve vendore. Kohëve të fundit kemi pasur një ekspozit të Pinokjes, të veprave të artistëve të shquar italian, dhe kjo është një ekspozit që e kemi pas organizu, dikon muajin e kaluar nëse nuk gaboj, me përmes ambasadës italiane në Kosovë dhe stafit mrekullueshëm të saj, që ka qenë shumë e suksesshme, dhe tani vazhdojmë të organizojmë aktivitetet të tjera në një bashkëpunim shumë të ngushtë. Fjalë të mëdha për legjendën italiane, po atë edhe ambasadori italian në Kosovë, Antonello De Rio. Për te sukseseve të arritura në fushën e lojës me fanelën e kaltër dhe ekipet kryesore ku ka luajtur Paolo Rossi, ka mishëruar thelbin e sportit, këmbgulljen, qëndresën, vullnetin për të kapërcyer të gjitha pengesat që i kanë dalur për para në jetë. Pas çdo kampioni të madh fshihet një histori epike që lidhet me vendosmërinë, talentin, sakrificën siç është rasti i jetës së Paulos, që arriti të bëhet një legjendë pavdekshme e futbollit dhe burim frymëzimi për ata që duan të arrijnë qëllimin e tyre. Teresa kuratori e kësaj ekspozite, Marco Skembri, u shpreh i lumtur që kjo ekspozitë u inaugurua në Prishtinë Mall. Paolo Rossi është i vetmi futbollist italian që i ka fituar të gjitha çmimet e arta. Pra, topin e artë, këpucën e artë dhe në fund kupën e botës, që është çmimi kryesor në futboll. Është për të falendëruar edhe Prishtinë Mall. Unë asnjëherë nuk kam qenë në një qendër kaq të madhe. Sa duhet të më shoqëronin sepse mund të humbisja. Njerëzit e vizitojnë shumë qendrën tregtare. Ata bëjnë shopping dhe tash e kanë një mundësi për të parë një pjesë nga jeta e legjendës Paolo Rossi, por edhe të futbollistëve të tjerë. Bashkë me ekspozitën, prezente ishte edhe gruaja Paolo Rossit, Frederica Capelletti. Jam shumë e emocionuar që jam sot këtu për ta prezentuar para jush këtë ekspozit në Ballkan. Unë nuk e kam njohur këtë pjesë, Kosovën dhe Maqedoninë, thuaj se fare, derisa Shqipërinë më shumë, ndërsa sot e kam zbulu një vend të jetë të bukur. Për mes kësaj ekspozite, ideja jonë është lidhje ndërmjet shteteve, t'i bëjmë edhe më të forta, sepse Paolo Rossi njihet si zemra e Italisë, andaj ne duam t'i lidhim zemrat. Paolo Rossi dhe legjendat e futbollit janë ata që japin mesazhe për lidhjen mes njerëzve, sepse futbolli bashkon njerëzit. Kjo ekspozito që ndroje hapër diri me një qeshorë, diri sa ofron mundësit të jashtëzakonshme për të parë nga ofër trofit të më të qmuar të futbollit.